Përshëndetje zona e zotrin, jeni me Klik Plus televizionin 21. Dorsa sonte për temë kemi zgjedhur flasim se kur do zgjidhet kryeparlamentari i ri i Parlamentit të Maqedonisë. Ne me në studio kemi përfaqësuesit e tri partive politike. Do donim shumë që të ishte edhe i katërti, por përfaqësuesi Besi zotëri Afrim Gashi nuk pranoi. Por do flasim për ata që pranuan të jenë me neve sonte në studio. Zoti Muhamet Zeçi në anën tim të majt, nga Lidhja Socialdemokrate. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Pas dy muajve që ju kemi ftuar dhe më në fund po ju shohim këtu pse tani. Janë sqaruar gjërat, më duket shumë më shumë. Zoti Zet Mexhiti, në kryetar në Bashkimin Demokratik për Integrim, zoti Mexhiti, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Jemi bashkë këtu sonte. Mirëmbrëma. Edhe zotin Taravari, Arben Taravari nga Lëvizja për Reforma, Partisë Demokratike Shqiptare. Taravari, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Faleminderit që pranuat jemi bashkë. Për fat të keq zotrin Gashi s'është me ne, kërkoj ndjesë që nga shtuna kemi tentuar që vendosim një komunikim dhe të arrim kemi këtu, por obligime apo për arsye partijake do e marrim vesh në një rast tjetër. Për një versante do flasim se kur do zgjidhet kryetari, ndërsa për herë të parë do të kemi do tentojmë të masim edhe opinionin se çfarë do të na thotë përmes platformës tonë online, në Facebook do të shohim e kemi lëshuar një votim online për të parë se është më me rëndësi prokuria speciale apo deklarata në tërësi si e tillë e partive politike për të parë se ku dhe si duhet ta shohin ata prioritetet e tyre. Tani kemi ngjesh në një moment ku nuk po dim se kur do zgjidhet ky parlamentar i ri. Zoti Zeçiri, keni 49 deputet socialdemokrat mendoj. A mund bëhet shqiptar ky parlamentar i ri dhe kur? Mund bëhet, pse mos bëhet? Nuk ka kur për pengesë që të bëhet. Bëhet shqiptar kryetar parlamenti. Ja keni marrë veshje për një gjë të tillë, nëse jemi më konkret. Bisedime, jemi në fund bisedimeve për të zgjidhur edhe këtë çështje. Lidhja Socialdemokratë e Maqedonisë absolutisht nuk ka kurfar problemi dhe nuk paraqet kurfar pengese për Lidhjen Socialdemokratë e Maqedonisë që kryetari i ardhshëm i parlamentit tjetë shqiptar. Ashtu siç e din opinionin mbas informatave zyrtare që dalin nga subjektet politike, ju e patë deklaratën dje edhe kryetarit Bashkimit Demokratik për Integrim pas takimit me zotin Zaev se jemi në konsultime të fundit me subjekteve politike për ta vënë funksion parlamentit. Dhe kjo është tash primare për gjithë, pasi që realisht nuk kemi asnjë institucion i cili është në funksion në këtë shtet, nëse e largojmë kryetarin. Ai nuk është, edhe pse formalisht është institucioni vetëm i cili për momentin duhet funksionojë, është u paraqit si pengesë e gjithë procesit. Qeveria është teknike për momentin. Afati për caktimin e zgjedhjeve lokale ka skaduar, do të thotë nga 22 mars më nuk do kemi edhe kryetar komunash dhe nuk do të funksionojnë as këshillat komunal, as pushteti lokal nuk do të funksionojë. Për atë është prioritare, dhe patjetër duhet shumë shpejt ta vënë funksion parlamentit. Dhe në këtë drejtim jemi duke biseduar me subjektet politike që se dhanë përkrahje dhe dhanë nënshkrimet për ta marrë mandatin kryetari i Lidhjes Socialdemokrate të Maqedonisë, zoti Zoran Zaev. Pra është larg meç që shqiptar të jetë krye parlamentar i ri, zoti Mexhiti. Dhe apo negocioni për një gjë të tillë, sepse tani më jemi në ato metra të fundit maratonës, siç të paktën siç po na thoni juve politikanë, jo që dim. Mendoj që janë pjek kushtet, dhe më tonë që njët prej tre funksioneve të shtetit të jetë shqiptar, edhe besoj që dhe jetë, por pajtojnë plëtsisht që në këto momente është më rëndësi, dhe më tonë që të konstituohet parlamenti, përshkak se ka një ngërç një blokim pra të jetës institucionale, e cila reflekton edhe tek biznesi, dhe më tonë që zotit e më tepër janë më të zëshëm njerës të biznesit ku i ndjenë pasoja dhe më thënë të kësaj amulie, kësaj situate dhe poashtu atë që përmendi pra him edhe në një vakum ligjor për komunat ku pas disa ditve dhe më thënë të edhe të kryetar komunave nuk dinë se si do vëprojnë. Të prejmë të në ka një takim në BNVL të gjithë mendoj të kryesisë e BNVL-s basisë një qeverisë lokale, ku do debatohet, do diskutohet, se të ketë një qëndrim unik të kryetarëve të komunave, sepse nuk është e lehtë, domethënë mund vim situatë ku nëse nuk nënshkruajmë, nuk do mund të nënshkruajmë, po edhe nëse nuk nënshkruajmë, ka momente ku edhe atëherë shkelim ligjin, edhe atëherë krijojmë pasoja, domethënë
për rrogat administratës, rrogat e arsimtarëve, pra gjithë faktorët që në atë drejtim që një ditë më parë, dhe më thonë, të konstituohet parlamenti dhe të konstituohen organet e këti shtetë. Zëtë Taravari, asë ju, asë unë se do gjumë që ndonjë një ripitun e dha datë, a e ma jep një ju? Jo, të ishim ne numër më me relevancë, më të ishte kry kjo punë. Po të ishit ju kush, pra? Po të ishim më shumë se më shumë në numër, më të ishte kry kjo punë, më të ishte zjetë kryetari parlamentit, po se i përket kryetarit të parlamentit, mendoj se këtë mandat duhet tjetë shtiptar, pa marë parasysh kush dhe jetë, pa marë parasysh për i cilës parti. Duhet është të dëshirueshme, nuk është që ka vendim për atë punë? Në platformën tonë politike qëndronë të se njëra prej tre pozicioneve duhet të jetë shtiptar dhe ne jemi për opcioni që kryetari arshëm i parlamentit të Republikës e Maqedonisë të zgjidhet shtiptar. Nuk e them cilës parti të jetë, pa marë parasysh cilës, po mendoj se do reflektonim pak më ndryshe, bile edhe kur e prezentoj programin Zotri Zaev, unë pritësha pak më reflektim, pak më ndryshe. Pritësha që ajë program spaku të jetë diçka edhe në gjuhën Shqipes, pritësha spaku që Muhameti ose Edmondi të jenë aty të ullur dërmjet 6-7 vetëve të LSDM-s. Mendoj të nisim të shofim pak më ndryshe, të reflektojmë pak më ndryshe, të tregojmë se nisë një periudhe re në Maqedoni e cila do ishte pak më ndryshe se sa 26 vitet e kaluara, të cilët për fat të keq në përgjithsi, pa marë parasysh kush e ka u thetur, VMR-ja apo LSDM-ja, vetëm e ka ndryshuar ngjyrën, në parim s'ka pas ndonjë dallim esencial. Ngjyra e kuqe edhe e kaltër, kështu që shpresoj tash dhe uroj që të jetë më ndryshe në vitet që vijnë, në përgjithsi për të gjithë qytetarët e Republikës së Maqedonisë. Do të zëqiri, kjo ndryshe po del të jetë ndryshe po dhe frikshme, sepse nga njëherë edhe të qenin ndryshe po do të guxim nga në lidhje social-demokrate. Pati ankesa që nuk u dëgju asnjë fjalë shqip, pati ankesa që nuk u dëgjuan ato që ju premtuan ti posaçërisht komuniteti shqiptar gjatë zgjedhjeve. Pse? Çfarë nuk u dëgjuan? Në kuptimin që nuk u thanë. Do të thonë, unë mendoj se më zoti Taravari e përmendi, unë mendoj se ka kaluar koha kur shqiptarët duhet të kenë dikon sa për të fotografuar. Ne jemi aty duke punuar bashkë. E këta kujtë pëtoni mi a thonë, me në qenë aty sa për të fotografu. Po ja thëmë që zoti Taravari e përmendi, tha nuk ishte as Muhameti, nuk ishte as Edmondi ullur mesin e 5-6 vetave aty. Mendoj se nuk përfitoj mas gjë nëse si shqiptarë vetëm do ulemi do fotografojmë. Por edhe supi mas. As do humbim. Deri tash ka pas shumë herë kur shqiptarë janë shfrytzuar sa për të fotografuar dhe në fund e punë të kemi pas as kundi. Mu ma mërmedja se ju nuk jemi për fotografim aty. Absolutisht, nuk jemi për fotografim aty desha ta. Ne jemi, absolutisht, nuk jemi aty për fotografim, ne kemi qenë dhe jemi pjesë e gjitha saj që është pregadit si program i lidhje social-demokratit Maqedonisë. Tash, është rëndësishme atë që nuk është prezentu edhe në Shqip, apo që është prezentu vetë në Maqedonisht, e ishte për opinionin e gjerë. Do humë bështë e kohë, ishte edhe gjatë preskonferenca ku prezentu programi do tjetë edhe në dy gju, edhe në vepaqe prezent i qasit do të kene edhe Shqiptarë për të ledu edhe në gju në Shqipe. Se përket asaj, qëa e rështë premtu Shqiptarëve dhe qëfar nuk kanë atë program? Nuk me kuptoj. Nuk ja kuptova pyqë. Kemi bashkimi demokratik që ka pas dy vrejtje për atë. Mirë, okej, ne për vrejtjet ne bisedum. Edhe ato e tha dhe kryetari i partisë, kërë reprezentoj programin. Ju do një dilni tek puna e uniformove dhe tek puna e monedat. Ju në zdo dalë, në thashtë që kishtë vrejtje. Ju do një atyta në ku e thamë se kom... Kryetari i partisë, edhe në program më shfut, se në diskutim me ekspert juridik, unë nuk jam jurist, kanë thënë se ajo mund dalë nga kornizat kushtetuese dhe mund paraqese penges që dikush ta kontestoje në gjykatë kushtetuese dhe për shkak të asaj ato nuk janë aty. Dhe ta se diskutimi për ato që është do vazhdoj. Nëse vlerësohet në debat se nuk janë kundërshtim me kushtetutën, atëherë edhe ato do jenë pjesë. Mirë, po tash, ne kemi probleme esencial, ne kemi probleme shumë të rëndësishme. Dhe jo rastësisht është hapë në opinion këtë debat. Dhe jo rastësisht i kemi këto protesta në rrugë që e shfrytëzon VMRO-DPM-ja si parti nacionaliste. Pse e bën këtë? Ma edhe fëmiju me i vogël e dim pse po bëhet kjo punë. Për të defokusuar opinionin dhe për të nxjerr në një fushë tjetër problemin politik dhe krizën politike në Maqedoni. Nga një problem të qytetarëve me krimin dhe me kriminalët në problem dretnik. Gjithë të cene nuk duhet t'ja lejojmë dhe nuk do t'ja lejojmë. Nuk është e jona t'ja lejojmë kjo punë bartet në atë fushë. Dhe të pësojnë shqiptarët si qytetarë, për shkak të tinatëve ose për shkak kriminelve
kryesisë së VMRO DHMN-së, të cilët e dinë se duhet t'japin llogari dhe përgjegjësi për gjithë ato që kanë bërë, derisa ka qenë pushtet. Të shpëtojnë ata, duke na futur neve në telash. Për atë, përgjegjësi e jona si politikan tani është të ruajmë gjakësinë, të qetësojmë gjakët dhe të mbajmë nën kontroll situatën. Se çfarë do të na vë, çfarë do të qoftë pushteti, nëse do të na ndodhin të llovi, do të kemi viktimë. Kujt do t'i nevojitet apo? Dhe përfituesi nga një situatë e tillë dihet kush është. Do të jetë vetëm VMRO DHMN-i. Dhe as kush tjetër. Vetëm nëse mundet një replikë. Gjithu të no. Unë mendoj se LSDM-i është duke luajt shumë nga dalë. Më dhe shumë disi, si kur hapat i bënjerë, ishte arsujetimi se BDI-a është në negociata, së mund të ndajet prej VMRO-së andë i këndit. Tash BDI-a më duke që është qartë, se e ka marë drejtimin e LSDM-së, edhe kjo është e definume. Po pse LSDM-ja kështu i bën këto gjeste të ngadalshme, unë nuk e kom qartë. Bile e kom për shtypjen se i lim hapësir kriminelve që të organizohen më mirë. E dini, Mohamed, s'ka kriminel në historinë botërore që është dorëzu. Kriminelet duhet të burgosen. Duhet të meren hapa që të burgosen. Musulet hapësir që ato të veprojnë. Më beso se çdo një ditë që u lejojmë atyre, që mos konstituohet, mos zgjidhet kryetari parlamentit, u lim hapësir ato të organizohen dhe të shpikin ideja të reja si të shpëtojmë prej situatës e këtyr. Pajtojmë me Muhametin absolutisht, se kjo nuk ka lidhje as deklarata, as gjë tjetër. Këtu është problem krimi, dhe për të mbëllu krimin, ato i nxjerrin deklaratën. Mos ishte deklarata, dhe ishte pse, për shembull, Arbenin ban këpuc 4-5, ose pse Ziadini duket kështu, ose tash e kanë nisë me Ziadini, një fokusut e Ziadini, po dhe gjeshit 1000 arsye qera për dal në rrugë. Në më thënë, absolutisht duhet të të rekim atë se deklarata bile, mendoj se edhe ne duhet të dalim në mediumet Macedone dhe të asëqarim se deklarata është kërkesat arkaike të shqiptarve, ato të cilet i kam vendos në Tryes para Macedonasve, para palis Macedone, qysh në vitin 90, po mos flasim edhe 98-ën, edhe 2001-shin, edhe 2006-ën, edhe 2008-ën, edhe 2011-ën, për fat të keq ato kërkesa apo kushtet të shqiptarve kur nuk janë realizu. Dhe mendoj se ishte momenti mirë, prandaj edhe u bë ajo deklaracije e tillë, dhe mendoj se është përsëri momenti ideal që ajo të materializohet, dhe mos flasim në të ardhmen për kështu kërkesash. Nisim të mendojmë për ardhmërinë europiane, për NATO integrimet, për një shoqëri e cila do ishte shoqëri qytetare, ku do bisedonin për shpitalet, për shkollat, për kanalizimet, për rrugët, por ama na duhet ky moment të shfrytëzojmë sa më shpejt, të organizohet sa më shpejt. Unë shpresoj dhe uroj që konstituimi i parlamentit të bëhet brenda 2-3 ditëve, 4 ditëve, 5 ditëve. Çdo një ditë që evonojmë, i lejmë hapësir kriminelëve të riorganizohen. Në definitiv kemi zotrin Han, Johannes Han që do vi këtu të mërkurën, të martën, dhe për asaj, por edhe ne kemi bërë një pyetje që po shohim tash është goxha shumë 5-1 po shkon dallimi. I opinionit që kemi kërkuar online, po shohim 304-66. A është vërtet prokuroria speciale më e rëndësishme apo deklarata? Zoti Mexhiti. Sepse shumë kohë hum, të i akordu nëse zgaboj unë, ma thoni jo më korrigjoni, se shumë kohë ju desh, se su hum, po shumë kohë ju desh për të i akordu me LSDM-n, se si do të ecni tutje. Mendoj se këtu gjithë pajtohemi, dhe më thonë që deklarata është preteksti i momentit, dhe më thonë, nga zoti Ivanov, sepse përveç deklaratës ai kapet edhe të një shkak tjetër që i ka harxhuar ato 10 ditë për dhënien e mandatit, po mos ishte deklarata pajtohen plotësisht me zotin Taravari, do gjenë një arsye krejtësisht tretën, dhe ne ditë këtu diskutojmë domethënë rreth asaj për arsyet ose ëndrat që ishte zoti Ivanov. Fundi-fundit kjo deklaratë politike, të cilën nuk dul brenda NATO-s kur fillon bisedimet me LSDM. Kjo deklaratë politike ishte domethënë edhe para bisedimeve kur fillon me VMRO DHMN dhe nuk bisedonin diçka tjetër, domethënë katër pikat e panegocueshme që i përcaktoi zoti Ahmeti, fillon domethënë me ligjin e gjuhës shqipe, vazhdon me NATO-n, Unionin Evropian dhe përfundon me prokurorinë speciale. Andaj dhe më thonë, mendoj që qytetarët e kanë të qartë këtë dhe jo rastësisht numri i protestuzve është ky që është, po ne kemi për detyrë këtu që t'i zbërthejmë këtë gjëra, kështu që duhet ndërlidhëm edhe matë më para, ne mund bëjmë vërejtjen njëri tjetëri dhe më thonë këtu, mund t'japë vërejtje që
ndoshta programi qeveritar nuk është dhe bëhet në seli partijake, dhe është të bëhet në një vend neutral. Mirë po, nuk është momenti ne për të fut në detaje për këto çështje, sepse humbim orientimin ton. Problemi kryesor është tash, domethënë, që të mirët drejtë tipen për të përmirësuar, jo për të humbur momentin, mos harron. Të mirët mandati dhe të përfundojmë bisedimet, domethënë, për të pa a është kushtetuese, ajo kushtetuese, domethënë, ajo që u ngrit si çështje, çështje monedhës, çështje uniformës, pra sepse edhe ato nuk janë diçka që janë zbuluar apo janë shpik për momentin tash. Edhe ato ishin temë diskutimi edhe më herët me VMRO DPMN-n. E këtu ma lidhni, i pranoj VMRO DPMN-ja të gjitha këto? Unë e këmë thonë disa herë, që ajo që është temë dhe ajo që është pranuar nga VMRO-ja dhe LSDM-ja që duhet të përfundon, se ende nuk i kemi përfundu bisedimet, nuk ka apo mund të ketë në niansa dallime të vogla, sepse baza e atyre bisedimeve ka qenë ligji i gjuhës shqipe dhe deklarata e Tiranës. Dhe nëse zbërthejmë deklaratën e Tiranës, kemi domethënë aty një tretën ku ka të bëjë me integrimet euroatlantike të Maqedonisë, ku nuk kemi asnjë dallim me LSDM-n. Është shteti ligjor ku bën pjesë edhe prokuroria speciale, edhe reformat në gjithësi, ku po ashtu dhe më thonë kem mund të humbim shumë pak kohë këtyre, dhe ka vetëm një e treta e deklaratës që ka të bëjë drejt për drejt vetëm me shqiptarët në Republikën e Maqedonisë, mirë po edhe këto janë konform kushtetutës së Maqedonisë. Sepse edhe po të na ofron të LSDM-ja, apo më herët VMRO DPMN-e një ligj për gjuhën shqipe që e te kalon nenin 5 të kushtetutës së Maqedonisë, nuk do ishte në dobi të shqiptarëve, sepse duhet vetëm një iniciues nesër, një qytetar, për ta hudh poshtë atë ligj nga gjykata kushtetuese. Unë, sa i përket platformës, unë e kam thënë edhe më herët, para se ta thotë zoti Taravari, e dim se po bëhet histeri e madhe me këtë deklaratë. Unë e kam thënë edhe vazhdoj të them, këto kërkesa që i kanë parashtruar subjektet politike shqiptare janë kërkesa nga viti 91 kur është pavarësuar Maqedonia. Dhe nuk e asgjë ndryshën ato kërkesa apo që është pikë diçka e re. E vetmja që mund të kontestohet apo thuhet se s'ka qenë pjesë e programeve të partive politike, nëse i merri lexon BDI-s programin politik të Aleancës dhe të BES-s, veç e veç, vetëm rezolutën për gjenocidin nuk e gjen program. Po, qartë. Mirë, pun tjera i ketë gjitha, i kanë programet e tri subjekteve politike dhe nuk kanë shpik ujin e nxehtë. Domthonë s'ka asgjë kontestuese në atë që këta e paraqesin si deklaratë. Prosperiteti demokratik dhe partisë popullore. Edhe PPD-ja nga viti 91 i ka pas këto kërkesa nëse i kthehemi mbrapa historisë. E pse hezitoi LSDM-ja një muaj ditë për të folur për to, pro zotë Zeqi? LSDM-ja nuk ka hezituar, LSDM-ja ka prit të përfundojnë bisedimet me VMRO DPMN-n. Fillimisht BDI-ja dhe mandej ne u futëm bisedime. Po përfundu bisedime, çfarë duhet dalim, themi? Po tani ne s'kemi pas, domethënë, mos humbim kohë zotrin. Ne kemi thënë e lëshëm politik. E tham qendrimin ton atë kur erdhi momenti për ta thënë, kur i përfunduam, kur i përmbyllëm bisedimet në atë pjesë që i kemi përmbyllë, edhe pse ato vazhdojnë edhe më tutje. Ajo që është parsore, mendoj unë, shtyllat e qeverisë së re duhet të jenë sundimi i drejtës, integrimi i vendit në NATO dhe bashkimin evropian, duke mos anashkaluar, kuptohet edhe... Dhe qëndrojnë edhe në deklaratë. Edhe qëndrojnë në deklaratë, dhe më nej të drejtat e qytetarëve të Maqedonisë, pavarësisht se përkatësi etnike, a kuptohet se shqiptarët janë populli i dytë me numër në Maqedoni. Për atë e kemi edhe këtë rezultat tu që e shofim, se edhe shqiptarët i japim përkajet madhe prokurisë speciale. Ne vuajmë për drejtësi si qytetarët të Maqedonisë gjithë. Apo së qëri shqiptar. Unë e kam përmend disa herë dhe vazhdoj të përmend. Shqiptarët vetëm në një institucion, në të shtetë janë më të përfaqësuar se Maqedonë dhe se të tjerët. Ato e mburgjet e Maqedonisë. Ne aty kemi qindra e qindra shqiptarët pa faj shumë dështë që janë duke vuaj të dënime. Nëse i futim ta shkandarë dhe pëse nuk është kjo që ta bëjmë komparacion ta shqiptarët a do e zjedhin të lirojmë pa fajshmit nga burgu apo të shkruajnë moneda edhe shqip cilën do e këshin zjedh. Mirë po, kjo nuk është çështje që tani ne duhet ta zgjidhim. Absolutisht. Mirë po, parsore, për qytetarët e Maqedonisë, them po sërish edhe për shqiptarët është sundimi i drejtës dhe drejtësia të dalë në shesh. Kemi shumë raste të montuara nga e kaluara.
Po edhe nga qeverisja e LSDM-s me bëdin, rasti Sopotit është, kemi monstrën, i kemi gjitha raste tjera, shumë e shumë raste, shqiptarve që janë atje në burg, me cilën nuk ka asnjë dëshmi, dhe ata mbahen me vite në burg. Dhe nuk, ajo nuk është që s'na bën, për atë për shtem tjetër. Jo, është me s'ke qëkuptojme në opinion, është kem tjetër. Shtylla, shtylla e qeverisre duhet bazohet në sundimin e drejtës, mëndej kemi integrimin në NATO, bashkimin e Europian, dhe sigurisht ne për atemi, me atë dhe kemi dalë edhe me, ajo ka qenë edhe platforma LSDM-s në fushatën zgjedhore. Ne duam Maqedonia të jetë një shoqëri ku gjithë do i kemi drejtat e barabartë. Mos ketë më dallime siç ka pasur më parë. Mos ketë më rajone të pazhvilluara ose dikush të favorizohet në krahasim me komunat tjera. Kam pësuar gjithmonë komunat shqiptare. Në ne kësaj pune duhet t'i themi fundi dhe kjo është qasja e lidhjes socialdemokratike. E tani, a ishte kjo nevoje kohës apo ofertë politike, o kërkoj ndjesiu pash dritën në ndezë. Po, si replikë përsëri shkurt, Muhametit pajtohem, do me thëmë, ne pse si përmendim gjërat të cilat i nuk kanë të gjitha partit politike pa përjashtim, përveç VMRO-s, prokurorin speciale krejt e pa, kërkojnë edhe jam për prokurorin speciale, për drejtsin të funksionon absolutisht krejt, për të gjitha, për euro integrimet, për NATO integrimet, të gjitha gjërat këto që ndrojnë në programet e të gjitha partive politike, ju garantoj. Vetëm se frika jonë është në atë a do funksionon shteti ligjor. E keni parasysh, atë që e ka bë VMRO-ja 10 vitet e fundit, mos haroni Gostivarin, mos haroni Sopotin, mos haroni Ladorishtin, këtë e ka bë një garnitur tjetër dhe kur nuk janë zgjedhë këto raste. Mund vje keq, që publikisht për sëri e them, LSDM-ja e ka kursy shumë BDI-n për këto raste, ose pushtetin VMRO-ja BDI-n. Pse nuk e nëzori rastin monstra, se ato njërez janë në burg, unë du të jenë të lirë. Në qofë se ishte për promovim të drejtsis, do ishte mirë që të nëzirë një prej bombave të jetë monstra, të shofim kush është fajtor, pse ato njërez janë kotë në burg. Zotri Zajev, si mbas dita gjasëve, i ka pas këto materiale, ose për rastin e Brodecit, e keni parasysh, ato njërez... Zotri Zajev, ne i kemi parasysh... Ose rastin e Kumanovës... I kemi thënë, edhe kemi diskutu edhe në këtë studion e shumë herë, e kam përmenë, se shumë herë parashtrojët pyti, unë nësë në më jam nga shtatori i vitit kaluar, kam qenë gazetar në kohën kur kam filluar publikojnë bombat, dhe e di se si kanë jetë situata, e di një edhe ju shumë mirë. Atëherë kur duheshtë të publikojt bomba për monstrën, ndodhi Kumanova. Edhe, qartë është, mimi, absolutisht, edhe, sysësht gjyna, dhe ne për atë angazhojemi, ne angazhojemi që edhe atët njerës pafajshën, për atë të themë, parësore do tjetë atët lirojnë nga burgu, pasi janë pafajshën, s'ka argumente. Ajo të ndonë edhe në deklaratë shqiptare, është edhe aty, edhe ato përgjime, ato biseda që kanë bëjmë e rasin, montre i katash prokuroria speciale, lënda është përfundu. U kërkua që të miratohet ligji për dëshmitarët e mbrojtur i cilën nuk kaloj në parlament gjësish nuk u fut. Dhe tani, edhe ajo dohet një nga pjesë e bisedimeve tonë për formimin e parlamentit, qeverisa ashme do tjetë që të votohet edhe i ligji. Vetëm mos ndodhe që tjetë deklarative, keni parasysh, ne shumë kemi prit edhe 91-shin, edhe 2002-shin që punët dëshkën tash regullë edhe tash pritjet e shqiptarve shumë janë. Pajtohem me ju se drejtsime kërkojmë para se gjithasht, në qofë se dikush nuk ka drejtësi për dikend, në këtë qytet janë shqiptarët, dhe pa tjetër e presim ashtu, por mos devijojmë nga ajo që e temi. Prandaj, deklaratën shqiptare e përmendim pasi që për gjëra tjera pajtohemi në parim të gjitha partit politike me përjashtim të VMRO-s. Mendoj se me vetë faktin që kemi një deklaratë, më thonë, që është unifikume nga partit shqiptare, nuk në shërben të ashtë nëse këthejmi se kur ka ndodhë aja si ka ndodhë, se ka rase që ka ndodhë BDI VMRO, BDI LSDM, po ka rase dhe PDSH VMRO, dhe me thonë kretë të, ne tashtë, nëse him tashtë kur si ka ndodhë, nuk në shërben, mendoj me vetë faktin që vend të posaqëm në deklaratën shqiptare e unifikuar, dhe me thonë, janë gjitha këto raste, prej të parit dherit fundit, dhe kërkush neve nuk në ndalë që bashkë në koalicionin e ri, përveç që duhet jenë pjesë e programit që u ledzun edhe nga LSDM-ja, edhe t'i afatizojnë. Dhe me thonë t'ket një afat sa ma shkurt për fillimin e tyre, pa marë parasysht a kanë qenë bombat, dhe me thonë, a kanë dalë ato, apo nuk kanë dalë. Ne kërkojmë aty, dhe me thonë, që ato t'jenë në program qeveritar, të afatizohen, dhe të futët edhe faktorin dërkomtar për një, dhe me thonë, zbardit të rastit të jetë sa ma transparent, dhe me thonë, epilogu jasaj. Vetëm një ndërhyrje të shkurt,
Edmondi ju përshëndeti tani përmes celularit dhe ma dërgoj fotografin se është gati e për kthyer programi, qeveritarët në gjuhën shqip. Sa do të dorëzoj. Po kur është dalë, kur është publiku? Tash është, jo, e kur ka kujtojmë tash me çpo me çpo e bën në opinion, kur ishte konferenca? Kur është e prezentimi i planit qeveritar? Me ditë. Para momentit un pritet edhe web faqen ta keni shqip. Ta bëni ndërmjet të tjera shlesë dhe mësë, të reflektoni ndryshe. Do ndodhë, ajo, do ishte mire dhe ashtu dhe të regojshin se... Demokrate ka reflektu dhe qyvetarët e kam pa atë reflektim, dhe për atë kam votu Lidhja Social-Demokratë Maqedonisë. Nuk është, nuk është diçka, nuk është garnitur për cilin, për kohrat, për cilin kemi folur, edhe me edhe i dim cilat raste ka ndodhë në kohën e Lidhja Social-Demokratë Maqedonisë. Që nuk mund të amnistohet asnjëherë për gjitha ato raste. Dile, dhe nuk është tani kështë ta mendoni të kërkoni falje publike si parti për ato raste që ka ndodhur. Kryetari Zaev ka kërkuar falje publike për ato raste. Unë se këndoj ju po mirë nështë e ka. Zotë, me gjithë me intereson një gjopi juve. A ka gjasa që të tërhiqen partit politike shqiptare nga të gjitha kërkesat e tashme që janë në deklaratën e përbashkët për hirë të krimit apo të kthimit në institucione dhe te kalimit të ngërçit post zgjedhor. Nga çka do qoftë edhe nga çështja për gjenocid, qoftë edhe nga jo pik. Që thoni juve, dëgjoni, po na keq kuptoni, po e parafrazoj, mos më keq kuptoni lutem se nuk po duam na kuptoj të gjithë. Po e lëm anash për një kohë këtë pikë apo atë pikë apo atë pikë, sepse po shohim që s'po bëhet, tash na kanë keq kuptuar. Por nuk është kurrë gjë e keqe. A mund të ndodhë një rast i tillë? Dhe po shohim po flitet shumë në media, po pa e pasur ju para kamerave kot të flitet ajo punë. E para, domethënë, edhe më herët elaborova që ajo është një pretekst i rastit, domethënë, nga zoti Ivanov edhe atë me vones. Nuk reagoi momentin e parë kur dule deklaratë. Nuk reagoi kur u debatu e njëta deklarat dhe me thonë me vëmërot dhe po më nejen, nuk i kish problem atër të ndonë mandatin dhe me thonë. Po vetëm ju s'pi për gjithë tem. Unë po thonë ma ka gjasa. Jo, jo, po ati du të dalë dhe me thonë. Dhe me thonë nuk i pengoj as atër, i pengoj tash kur donë ka dëshirë ti pengon ajo, dhe nuk ish e vetë një qështje që i pengon. Dhe me thonë ka dhe një pretekst tjetër që i ka argju ato 10 ditë për ndarjen e mandatit. Kështu që nuk shoh arsye, po ashtu sepse deklarata është konform kushtetutës së Maqedonisë, deklarata është konform marrëveshjes së Ohrit, është në frymën e marrëveshjes së Ohrit. Nuk shoh asnjë element aty që del jashtë kornizave dhe frymës së marrëveshjes së Ohrit. Dhe për të gjitha pikat keni pajtim me LSD-n. Për të gjitha. Po, absolutisht. Apo jo. Për të gjitha pikat pa përjashtim. Do të ziqiri? Keni përqim për të gjitha pajtojnë me të gjitha pikat e platformës pa përjashtim? Në ne kemi thënë, lësë në mes ka problem me deklaratën, se ta shupë formë platforma, me deklaratën, me kërkeset, po deklaratën, me kërkeset, jemi në bisedime, jemi në përfundim këtyre bisedimeve, nuk kemi qka do të fshehim prej qytetarëve, atë që kemi për të arë thënë, ua themi, e kemi bërë programin qeverisës, që e prezentuam në opinion. Tani, thamë, parësore e kemi të afusim në funksion parlamentin e Maqedonisë. Fatmir, është mund e të dhe unë pas të... Bo, do të afusim në funksion parlamentin, edhe mandej në mbetet, të meret mandati dhe të finalizojmë gjera që kanë betur pa finalizu. A është papi pari ndërtimit të besimit me LSD-mën zgjidhja e krye parlamentarit? Po, absolutisht. Fatmir, para kësaj, deklarata, të sjerim edhe njerë, deklarata është për prokurorin speciale, për rastit e montuara. Sidi këtu a ka Maqedon Shqiptar, s'ka, decentralizimin e pushtetit. Të më thënë, darje e barabat rajonar. Sidi këtu vetëm gjua është, pikpyet jo është gjua, ligji për avansimin e gjuës. Në qofë se kjo është penges për zotrin Ivanov, edhe për zotrin Gruevs, kjo është idiotizm. Në thënë, njerëzit nuk janë normal. Në qofë se nuk është gjua, qëfar dhe kërkojnë tjetër Shqiptarët? Decentralizimin e kërkojnë edhe një shtipit, edhe një gjergjelis, edhe një Ohrit, kjo paradoksale është edhe ato që protestojnë. Protestojnë se në banknota do ketë edhe gjua shqipe do jetë. Idiotizëm është të reagojsh për këtë. Ti të protestojsh për të drejtat e dikujt tjetër është budalakia më e madhe që mund të ekziston. Ato nuk kanë kontest tjetër, nuk thonë për diçka tjetër se nuk është në regull në deklarat. Vetëm këtë e kontestojnë, përdorimin e gjuhet shqipe. Në një nga emisionet, Zoti Mexhiti tha shumë mirë. Ne i njohim shumë mirë kush janë vëmërot dhe këmënë e edhe kusha njerëzit e tyre.
kush delta shku ndër gjuhë shqipe. Pikrisht ata që i përmendi edhe në atë emision, zoti Mexhiti. Është Antonio Miloshovski, është Filip Petrovski, janë ata tjetër që kanë thirrë për dhoma gazi për shqiptarë që nuk lejonin një fakultet pedagogjik për shqiptarë. Dhe mandej votuan shumë ligje tjera që kanë bënë me avancimin e drejtave të shqiptarëve në Maqedoninë, periudhën e më derisa ishin në pushtet dhe ishin bashkë me bashkimin. Edhe po votuan edhe për universitet. Edhe tash ata s'kan kartë tjetër. Ata e vetmja mënyrë për të bërë politikë është kjo, për të shajt, për të fyrë dhe për të nxitë Maqedonasit kundër shqiptarëve. Dhe ata s'kan tjetër çfarë ofrojnë shqiptarëve. Nëse nuk ishte gjuha shqipe, po. Nëse nuk ishte gjuha shqipe, e shihni 3-4 ditët e fundit Miren me Ziadin Selën se ka thon para 100 vjetë s'ka pas Maqedonas. Po. Po shkoni me gjysma e gadishullit ballkanik thon atë xhe thon. Po nuk duhet të miren me ato punë të kota. Në qofë se jo dëgjin diçka tjetër që e ka thonë dikush para 10 viteve ose 15 viteve, vetëm arsye për ta prolongu këtë punë edhe për ta dramatizu. Ska lidhje, do të thonë nuk janë racional, nuk janë të arsyeshëm. Por, unë përsëri them, esenca është, këto duan të ambulojnë krimin me diskriminim ose me mosnjohje, ose me avancim të drejtave, ose i përzim gjërat. Deklarata ska lidhje me krimin. Këto mundohen krimin të ambulojnë me deklaratën. Absolutisht nuk ka lidhje. Të gjitha pikat të deklaratës, gati se 70-80%, bisedohen për të drejta të qytetarëve të cilët jetojnë në Maqedoni, për eurointegrime, për raste të montuara, për prokurori speciale, për jurisprudencë të drejtë, për zhvillim rajonal, për zhvillim ekonomik. Ska lidhje kjo deklaratë, ska lidhje me protestusit. Do vetëm dy gjuksia këtu kontestuat, asgjë tjetër për deklaratës shqiptare. Bile them, deklarata është shumë e dobët, mund është pregadit në kushte për disa ditë prej partive politike, jemi në shkruese dhe qëndrojmë pas kësaj, po kjo është në frymën e marrëveshjes së Ohrit, kushtetutës, raportit të Pribës, nuk e di çfarë ka këtu, edhe të huajt me të cilët bisedojmë me faktorin ndërkombëtar, kërkush nuk e konteston në asnjë pikë deklaratën. Kështu që edhe ne shqiptarët duhet fuqimisht të qëndrojmë pas kësaj, nuk ka asgjë që është diçka tepër të kërkohet. Që do të më kthej prapa, është më xhit. Dhe më thonë, e para, dhe më thonë, partit politike në bosë kushtetutës nuk janë të obliguara, dhe më thonë, të dorëzojnë programin qeveritar të zoti Ivanov. Obligimi vetëm është të dorëzojnë që kanë shumicë mbi 61 deputet, dhe të kush do jetë mandatari. Edhe nëse mirët kushtimisht të azam edhe programin qeveritar. Program qeveritar nuk mund të ketë detaje se si do duket ligji gjuhës Shqipe. Aty mund të ketë një formulim, si që ishte formulimi, që do ketë një avancim, dhe më thonë, të gjuhës Shqipe në Kosovë. Fundit, nëse është problem që potencohet aty ligji i gjuhëve, në ligjin e gjuhëve, dhe më thonë, e kemi pas temë debati edhe më herët, sepse gjuha Shqipe, ka ligjë të gjuhës Shqipe, që ka avansu deri diku gjuhën Shqipe, në vitin 2014, 2011, dhe tash, dhe më thonë, i njëti ligjë avanson vetëm, pra kusht nuk shof problemin këtë. Nëse e ka problem për pikat për gjenocidin, o shumë e vërtet që në atë kohë, dhe më thonë, nuk ka egzistu shteti Maqedonis, dhe duhet të gjindët formulim, dhe më thonë, për gjenocid, kërkojnë, dhe më thonë, edhe pala tjetër, se ndoshta ka posë edhe Maqedon, të masakrum, të vrar, ne nuk kemi kur gjëtë kunder si shqiptar, që të kitë në rezolut të përfshia, dhe më thonë, edhe kombi Maqedon, edhe pse s'ka egzistu shteti Maqedonat. Nëse e kanë për pikën, dhe më thonë, qështjen e emrit, aty nuk shkruun se duhet ndryshot e emrit. Në deklaratën, dhe më thonë, shqiptare që është pregadit këto, unifikuar nga partitë shqiptare, hapët, dhe më thonë, mundësia të hapët debat, të mirën masa, dhe më thonë, hapat të guximshëm, rrëth zgjidhës e kësaj qështje për të hapë rrugën drejt integrimi. Nëse e kanë fjallën për simbolet komtare të shtetet, simbolet e shtetet, dhe më thonë, flamuri, himni, zdi qka. Nuk kërkohet, asë nuk shkru në deklarat, dhe më thonë, që ato me automatizëm të ndryshohet. Debat gjithë përfshirës. Kërkohet që të hapët një debat gjithë përfshirës, që dhe rezulton në fund me zgjidhje, që e reflektojnë, dhe më thonë, realitetin e Maqedonis. Pra nëse mirë dhe zbërtheje deklarata, është konform, dhe më thonë, kushtetutës e Maqedonisë, konform dhe frimës marveshës Ohrit, dhe nuk e shok këtu se qka e cënon integritetin e Maqedonisë. Integritetin... Por kundrazi, integritetin do cënohet dhe të shqiptarët do ketë nevojt për debat, për rishqyrtim, atër kur di mbyllet dera shqiptarëve në këto institucionet të shtetit, në qeveri, në parlament, kur dëshiet që dëvim në konstatim që
nuk përfillet vullneti, verdikti shqiptarëve, nuk mund të realizojnë dhe më thonë atë që duan shqiptarët tu, atër dhe ullën në partijë shqiptare në atë moment për të pasë cilët janë format për të gjetë mënyrën për realizimin e aspiratave të tyre. Karakterin unitar dhe integritetin e shtetit të Maqedonisë për momentin e rrezikojnë vetëm Ivanovi, Nikola Gruevski dhe familje e ti, dhe as kusht tjetër. Shqiptarët janë ata që më së shumti se gjithë e garantojnë karakterin unitar të këtij shteti. Dhe gjithmonë e kanë dëshmuar në vitet e kaluara dhe vazhdojnë ta dëshmojnë. Shqiptarët janë shumë të durueshëm. Po edhe qytetarët tjerë që kanë votuar kundër këtij pushteti. Ata të cilët po nxisin dhe duan ta shkatrojnë Maqedoninë. Edhe një herë përsëris, janë vetëm Ivanovi, Gruevski dhe familja e Gruevski. Dash kusht. Zoti, me gjithi po këthejmë dhe njërë të kjuëm. Thani, më brëm, ishte Zotri Ahmit tek në Prishtin, tek televizion njënë në Prishtin, dhe përmendi që, se ishte me kolegun tem lartë, përmendi aty në diskutim, në intervise, mund të kemi, nuk do të him si në teatr në kuvend, po do të bëjmë dhe të gjemë zgjidhje mes të gjitha subjekte politike që të arrim në pajtim para se të hymë në kuvend. Tani kjo, u duke si ku një përgjino tre. I përmendje dhe vëmëron e LSDM tekstualisht, dhe tani unë jam dilim qa do të thotë sakta e porosisë, përse sigurisht që mu më intereson di, besoj që dhe shumë njerëz jenë pytu, së thotë qka është saktësisht kjo porosi? Pa, duke pas parasysh që Maqedonia është sistem parlamentar, dhe më thonë nuk është sistem presidencial ku kryetari i shtetit mund të udhëheqë proceset të të. Edhe në këtë proces ka një rol më tepër protokolar me dhënjën e mandatit, edhe Zoti Ahmeti ka natë frimë pra që duhet të reflektojnë, të respektojnë kushtetutën edhe të kryon institucionet ashtu si dënë, si është edhe dëshira dhe verdikti shumisës e qytetarëve Maqedoni. E të si dhe e bëni për thirë një sansë me që kini, e shprejnë të tre që duhet të esni për para, për thonë edhe bashkësia ndërkombëtare. Edhe vëmëra dhe pëmëneja nuk ka problem që të futet, besoj, futet në funksion parlamenti i Maqedonisë. Dhe në parim, ato informate që i kemi ne, nga kontakte jo formale, ata kanë thënë se nuk do të bëjnë penges sa i përket zgjidhjes së kryetarit parlamentit dhe fillimit të funksionoj parlamenti si parlament. Dhe në këtë drejtim, unë besoj ishte edhe deklarata e kryetarit Bashkimit Demokratik Kryetarit, kemi zotit Ahmeti, që i ka përmend edhe vëmëra do pëmëneja. Vëmëra do pëmëneja është pjesë e parlamentit dhe nuk mund të mohosh atë mund. Ata vetë do e vendosin fund, ato që opozit, a do e bojkotojnë parlamentin, a do i bjojnë punimet e seancave, ajo do jetë punë e tyre. Mirë po, pa u zjedhë parlamentin, pa u zjedhë kryetari parlamentin, pa u vënë funksion, institucioni parlament, ne nuk mund të marim asnjë vendim tjetë. Asgjës mund ndodhe në Maqedonisë. Parlamentin, ne jemi shtetë parlamentar, dhe nga parlamentin do të burojnë gjitha zjedhjet e krizës. Do të gjithët qeveria, ose do mere ndo një vendim tjetër, ose nuk e di qëfar. E për tani, këtu për flisni, e zxodhët, po e zëm, e zxodhët krye parlamentar, një politikan shqiptar. Gjithmo, po e zëm ashtu, se përta ajo është opcioni, nuk e besoj që edhe parti shqiptar do zëmbrapsëm, tregoni o nësë do zëmbrapsëm, apo jo, po e zëm si fakt të krye, edhe pse nuk është fakt të krye, endë hipotetike, një politikan shqiptar në pozitën e kryetarit të parlamentit, çka tutje? Do zgjidhni qeverinë, nuk do zgjidhni qeverinë, do presni, s'do presni. Do bëni komisioni parlamentare me dëmës. Trupat e kuvendit që duhet të prodhojnë ligje, do duhet të funksionojmë. Dhe mandeti gjej mënyrën, njëra nga mënyrat është edhe kryetari parlamentit ta njoftojë edhe njëherë kryetarin e shtetit, që tregojë se ne kemi shumicë parlamentare, dhe se do të jetë obliguar që ta japim mandatin. Do provojmë edhe atë variant. Patjetër, edhe këtu tabu ishte ministri i punëve të mbrojtshme s'mund të bëhet shqiptar. 26 vjet e ndëgjojmë këtë pranë. Ma herët ka qenë ministri i mbrojtjes. Po i mbrojtjes, ishte edhe i mbrojtjes. Po është edhe i punëve të mbrojtshme, po si ndodhë kur gjohë me të donis. Funkcionon si ma para. Edhe kryetari parlamentit dhe zgjidhe shqiptar, dhe vazhdoj kjo shtetë dhe egzistohet. Zbohet nami se dhe zgjidhe... Jo, nuk e kam të nami, kam qka tutje. Po pas asaj kryetari parlamentit e ka për obligim në atregun këto ekspertët e jurispodensës të drejtës kushtetuese, se duhet të informojnë përsëri kryetarin e shtetit se ka shumicë të re. E pas nëjësi është procedura, si mbas ligjeve, ashtu dhe shkoj edhe zgjedhje e qeverisë arshme, përsi jo. Mirë, po gjithë shka duhet fillojnë nga parlamentin, nga konstituimi parlamentit, zgjidhët
Se në qëfë se e presim Ivanovin, as njerë se e mandatin. Unë në një takim me përfaqësues të LSDM-s, i pyta, seriozisht pritni Ivanovi ta jape mandatin? Tha po, e presim seriozisht. Spas në pyta. Iq mos e pritni, tha shkot, kot e pritni dhe pritni edhe 4 vjetë. Po, se ka ndërme ta jape. Pason edhe vizita e Johannes Hahn për të martën. Do të me gjithi keni zgjedhur kush do tjetë shqiptari i parë krye parlamentari me qëtonit? Deri tash, jo. Po, me sigurit, du tjetë edhe që i njefë procedurat, ka përvoj parlamentare. Kemi potencial, me ndoj si shqiptarë, që kemi, jo vetëm për herë parë kryetar parlamenti, po të kemi edhe kryetar parlamenti që do udheqë mirat dhe do lënë historitë mirë në parlamentin e Republikës Maqedonisë. Po, për kabinetin qeveritar? Jo. Nuk keni hyrë negociata për kush si brenda partive, brenda partnerve? Dhe më thonë, dhe tani kemi qenë në pritje të marjes mandatit për të përmbyllë, dhe më thonë, bisedat rrët tematike, rrët programit qeveritar, rrët projekteve dhe për të përfundu me resoret dhe emrat për resoret. Që nuk është dhe qështë që mund tjetë problematike apo të mërë shumë kohë. Mirë, nga ajo që përshojmë për rezultateve, e du një opinion tuajen, zëti Taravari, zëti Mexhiteve, se përshojmë 5-1 përshkën. Absolutisht, une shpeshe këmë thonë, prioritetet në qofë se nga pytni neve si lërë për dëshë, është dojere kemi thonë, prokurërire speciale është para se gjithash, po disa thonë në biseda tuja se përmendim, po qëfar dhe ta përmendim se LSDM e ka kryu, edhe përzhino e ka kryu praktikisht prokurërin speciale edhe ato insistojnë për atë. Me bëdëjim gjithë një që jemi taku edhe me besëm, edhe ato insistojnë, edhe nuk kemi të shfar të bisedojmë për diçka të gjithë qytetarët, në qofë se i pytni kush është institucioni më relevant, më i besushëm, më kredibil, kredë vathonë prokurorinë speciale. Vetëm mu si qytetarja, nuk them si politikanë, më linë një dilemë, si është e mundshme prokurorinë speciale, ndë gjësha një ditë duelin ndërmjet Miloshovskit edhe Spasovskit, të gjitha lëndët i ka për vëmëron. Mendoj se është e ndershme të nëzjerin ndë një lëndët edhe për palën shqiptare, me siguri ka ndë një gjë që ka darë prej materialeve të cilën duhet të aketohe prokuroria speciali që është shqiptare. Për ndryshe nuk ka asë gjë për diskutu se prokuroria speciali është një organ, si të them, institucioni cili i nevojitet këtë kohë Maqedonisë. Nuk është se po thëmë gjë këndë gjuzë Shqipe, po është edhe kjo reper, apo jo? Unë nuk shumë problem, fëllëmet. Ja, së po thëmë problem. Edhim se edhe prokuroria speciale është pjesë... është në brenda platformës, shumë vërtet. Në brenda deklaratës, ma saksisht. Edhe është pjesë erëndësisht në... Keni kuptoni, po urdra. Pasi e përmendi se ka dhe shumë akuzën drejtime dhe të lidhje socialdemokratët Maqedonisë, se është kursy, nështë BDI-a dhe funksionarët e BDI-së gjatë bombave, mirë përne gjithë shka që ka pas LSDM-a nga ato përgjimi, ka dërzumë prokurit speciale, është punë e prokurit speciale cilë do... Po, që keni një kopje, dini që ka që s'ka, nuk është që s'dini. Po, mirë përne, po, ne e dimir, po, prokurit, ne nuk jemi prokurori dhe asë gjukat që ne do të gjukojmë njerëzit. Po, është keni publiku, disa, disa jo. Ka disa e publikume, dhe ka argumente se a i ka bërë krime dhe a i duhet përgjigjet, qofshë edhe unë, qofte edhe kush do qofte, qofte edhe dikush nga BDI-a dhe a i duhet jep llogari nëse ka bërë krime. Nuk do të amnistohet as kush, se nuk do ketë arsye tim, madje edhe një më i vogël të amnistohet nga krimet. Kjo krizë politike filloi nga këto përgjime, që të rezultuan se funksionarët shtetit që kanë qenë në propozita e kanë keq përdorë për shtetit. Edhe tani, nuk mundet asë kush të amnistoj ose të pranoj një gjithë tjilë që dikush të amnistoj. Dhe edhe qofti lësë dhe mës tjetë, a i duhet tjep logaritet dhe përgjigjet. Prokuroria speciale është selektive, besoni kredibiliteti asaj gjithë një dënise të zvogloat, ju garantoj. Dhe në qofti nuk kryohat gjyqi special, që të njëse të procesuaj të raste... A i është programi qeveritar që pa tjetë... Absolutisht, atër asë gjësë kemi bërë, atër besoni se vetëm dëndrohen garniturat politike dhe vazhdoje avazi vjetër që mendoj që është në dëmë të Maqedonisë dhe të zhvillimit të regionit në përgjithësi. Unë mendoj që ajo që është edhe zëj qytetarët që shqipat edhe sonte këtu, është me rëndësi që gjithë ne këtu, dhe më thonë, jemi fuqishëm që të vazhdojtë mandati prokurorisë speciale dhe në këtu nuk duhet të paragjikojmë gjërat, ne duhet të ja mundësojmë zgjatën e mandatit, të mundësojmë kushte prokurorisë speciale dhe ajo të atë të fjallën e fundit, nuk jemi ne ato që duhet të ashtë të dirigjojmë
duhet apo s'duhet. Me vetë faktin që ne mbështesim fuqishëm, më thon, e ka fjalën e fundit gjyqësia, e ka prokuroria, ta thot fjalën e fundit se cila do jetë reper. Sa i ndihmuat politikisht do hum kohë në prej 11 ditëtonë deri tani që të zgjidhet kriza dhe që zgjidhet të jenë zgjidhje për krizën. A humbët kohë? A konsideroni se humbët kohë apo ju duket se gjithçka shumë mirë? Çdo ditë derisa nuk kemi zgjidhje është ditë e humbur. E dihet dhe këtë e ndjen gjithë. I zgjidhje përmendin fillim. A di se në retorik politike kemi shumë, po pak dëgjojmë rezultate të punës politike tash e 2 muaj. Mos ti ngatrojmë gjëra. Situata është shumë e rëndë. I zgjidhje përmendin biznesmenët. Bizneset e vogla dhe të mesme janë duke psuar shumë keq. Mund ta paramendoni? Ka tër ditën me javë të tëra ose ka njerëz që i mbajnë dyqanet hapur dhe nuk i futet askush në dyqan. Se ekziston një farë frike, panik tek njerëzit nga kjo situatë e pazgjitur. Dhe unë këtu duhet pasi që nga gazetaria jam futur në politikë, puna e gazetarisë është punë që do të kryej me përgjegjësi shumë të madhe. Më e mirë se politika. Ju e dini më mirë, njësoj edhe shumë mirë e dini edhe ju. Këtu desha ti kritikoj në këtë atmosferë të krijimit të atmosferës së tensionuar. Janë duke dhënë kontribut shumë të madh, patkeqësisht, njerëz që po luajnë me profesionin e gazetarisë, që kanë hapur portale të ndryshme. E po tash, luajnë gazetari dhe gazetari janë dy tema të ndryshme. Mirë, unë nuk i konsideroj ata faktikisht gazetar. Mirë, po ata nuk e din rolin e gazetarit dhe andaj për klikime apo nuk e di çfarë, fusin dezinformata. Fusin panik me tituj të ndryshëm të lajmeve në ato portale dhe krijohet huti dhe mandej qytetarët mendojnë ej çfarë do të ndodhë sot, çfarë do të ndodhë nesër. A e shohim se të njëjtin lajm e marrin pothuajse gjithë portalet, vetëm ndrojnë titullin e lajmit, vetëm për të kriju panik. Unë i lutem qytetarët që mos i marrin si të vërteta gjithë ato që i lexojnë nëpër ato portale. Ti ndjekin mediumet profesionale siç janë televizionet, nuk duhet të fus gjithë portalet në një thes, kuptohet. Ka edhe prej tyre që dallojnë. Mirë, po njeriu nëse lexon i din kush është. Dhe kjo do të na duhet edhe këtu të koncentrohemi dhe të punojmë shumë mandej që të bëjmë edhe një farë kornize ligjore që të rregullohen puna edhe e këtyre portaleve, se mundet një person të hapë portal dhe të luaje dhe të ofendoje, çantazhoje dhe të bëje çfarë të dojë. Me atë medium, kur e dim se tani më koha internetit ka shkuar shumë lart. Koha humbet. Koha humbet ta çdo ditë, derisa nuk kemi zgjidhje, është ditë e po kjo është ajo retorika që po thonë, ka shumë retorik, po ka pak punë. Zot, kuptoni? Zoti Siçili, sepse nuk shihet punë. Ka 3 javë që thoni do bëhet këtë javë, do bëhet javën ardhshme, do. Patmir, ka shumë punë që bëhet, mirë po nuk është punë që duhet ne do dalim para kamerave ti bëjmë. Roli jonë është të keni përgjegjësi ndaj opinionit, roli jonë keni kërku votë. Ne kemi përgjegjësi dhe duke pas parasysh përgjegjësinë që e kemi ndaj opinionit, nuk duam të hedhim benzinë zjarrit në këtë situatë. Dhe po shohim në me çdo mënyrë që të kontribuojmë në qetësimin e situatës. Unë në këtë rast njësoj shfrytëzoj rastin. Do e përmendi edhe deklaratën e deputetes nga Shqipëria, Doda, si e kishte emrin. Domthonë po, çfarë bën ajo? Do të thonë, kemi parasysh se është një parti minore, e cila është sikur Hamdi Bajrami këtu. Kush tjetër në pushtet ajo shkon? Me atë është pjesë e pushtetit, ka një deputet ose dy, dhe ajo del tash në shet mu patriotizëm para zgjedhjeve, që dikush ta njohë kush është ajo deputete, ajo zot. Kurse ka njohë askush as në Shqipëri. Dhe po në shkollë. Jo, po mediumet e VMR-s i rritin ato. Po mirë, po ajo në këtë rast nuk i ndihmon shqiptarët. E kemi parasysh. Nuk i ndihmon shqiptarët. Ajo i ndihmon vetëm VMR-s do PMNS në dhe Ivanovit në një situatë tillë, më thonë, ja shqiptarët kanë shkuar në Tiranë, kanë bënë deklaratë ata prej Tiranës me mesazhe të tilla. Domethënë, s'është roli i saj. Për shqiptarët në Maqedoni ka kush kujdeset? S'ka lidhje ajo. Do kujdeseni ju, mund të kujdeseni partinë shqiptare politike do politikanë shqiptarë. Ne do të kujdesemi për shqiptarët e Maqedonisë. Dhe ne e dim shumë mirë situatën këtu si është sa të tregoj ajo prej atij. Moment, ajo e bën kampanjën e vet, duhet ta intereson. Ne ta bëjë kampanjën me ofertë të qytetarëve të Shqipërisë, jo duke nxitur situatën. Mediumet e VMR-s e marrin një deklaratë të Ziadinit prej tetorit, nëntorit dhe tash e rrotullojnë kinse tash e kata. Edhe në qëfë se nuk është ajo dhe ta gjenë një deklaratë të Sali Berishës që e ka thënë 2004 dhe ta rrotullojnë atë, njështë të besënë.
portale tona jo profesionale, pas ne ju ndimojnë, i shpërndajnë edhe sa më shumë të bëhet ai lajm negativ për popullatën, të krijohet një opinion, do të thënë negativ ndërmjet etnive të cilat jetojnë në Maqedoni, kështu që mos u çudit, mos u merrni me këtë zonjën të Shqipërisë. A do të keq atë? Po mirë, do të bësh kampanjën e vet atje, vetë atë. Do të bësh kampanjën fushatën e duhet ta bëjmë ofertë në Shqipëri atje për qytetarët e Shqipërisë, jo 20-30. Bëhet nami se ka thonë, po këto e rritin atë e bëjnë e glorifikojnë. Po nuk do të jepet rast dhe bëj kontestë ta rrisë. Ka që kish. Po nuk është se nuk kam pasur rol Prishtina dhe Tirana për të zbutur situatën këtu dhe një individ nuk duhet parë si një parlament i tërë atje. Por, sa pe keni të vështirë që ta eliminoni këtë barën e përfshirës e Prishtinës dhe të Tiranë nga punët e brendshme këtu dhe që ta demistifikoni apo dekonspironi këtë spin që për e që vonë? Unë mendoj se duhesh të në mediumet Macedonin e të dalim edhe të sqarim. Mendoj se jo transparenca ynë, gjatë negociatave që i beshin partijës shqiptare, kjo nga kushton tash, dhe një parti politike e cila asesi nuk uleshte rarsyje të atyre, pa tjetër të uleshte me një facilitues, edhe në këtë rast ishte facilitues zotri Rama, kryeministri, kurse deklarata është merë një platformën politike para zgjedhore të BDI-s, të BES-s dhe të Aliansës, pikat janë prej aty të nxjerrta. Po, ndodhi takimi në Shqipëri, në Tiran, ku zotri Edi Rama e kishte organizuar një darë, si duket. A para asaj u takua me gjithë ne, biseduam, i shtyrtuam gjërat të cilët i kemi paraqit, i kemi prezentu gjatë zgjedhjeve, dhe asë një farë influencës s'ka këtu zotri Edi Rama ose zotri Hashim Thaçi. Thjesht, ato kanë qenë pala e cila... Zotri Thaçi dhe zotri Rama, kur dhanë, kur shkruan në Facebook edhe në për Twitter ato porositë e tyre. Mendoj se porositë e tyre ishin për gjithë këto, nuk është se duart trokitën. Mendoj se porositë e tyre ishin pozitive, nuk kishte asgjë negative të thoshte. Se dua shqipe nuk është. Do të thashë të merrni shqiptarët të marrin fatin e duart e tyre. Zoti Rama, e dini shumë mirë se tha edhe zoti Rama, pas shqiptarët nuk ka Maqedoni, ashtu e than. Po nuk është kjo porositë. Patëm edhe, jo nuk po them që është vërtet, ashtu e than ata. Po e kishëm edhe ambasadën Amerikanë, State Department, duhet të në fëqinve që të sonë në pak se... Shqivni, shqiptarët janë faktor stabilizues në këtë qëtetë, pare se ta Muhameti dhe pajtojmë absolutisht. Shqiptarët për fat të mirë e kanë brojt dhe e kanë shpëtu këtë qëtetë në gjitha rastet, duke unisë prej 1990-ës, prej 2002-shit, kur ka pas, imaginoni, Akademia e Shkencave del me projekt për ta ndajt Macedoninë. Dhe shqiptarët nuk pajtojnë edhe vazhdojnë e mbajnë këtë qytet, mund që është edhe gabimi shqiptarëve. Tash për sëri, shqiptarët janë faktori cili e stabilizon shtetin. Imaginoni tash shqiptarët, unë i vërej të gjitha partit politike, pa për jashtim të them, shqiptare, të gjithë janë të qetë të këtë situatë, askush nuk provokon. Në më dhe të gjithë jemi në një heshtje me qëllim që të zgjidhet kontestit, ta të i kalim diktaturën. Në më dhe diktatura të bie, kjo është qëllimi. Jo se kemi plot gjëra për të bisedu edhe plot gjëra për të repliku këtyre shovenistëve të cilët dalin çdo ditë protestojnë për drejtat e një etnie e cila bashkëjeton me ato, që është paradoksale, është pasi do artista, do këngëtar që zdisit shprehen. Shprehen një... Ata dalin të imbrojnë beneficionet e tyre që i kam pas nga kjo diktaturë, asgjë tjetër. Jo... Kemi parasysh. Jo duke dëmtu etnin me cilën bashkëjeton. Ata nuk zgjedhin mjete për të mbrojt interesin e vetë, individual. Vetëm se, në këto raste, ne kemi pas shumë gjera për tënë, edhe në përprese, edhe në përemisione, për kundra zi. Kemi dalë dhe kemi zbu dhe mendoj se mungesa e vetëme, ose, si tem, dopsi e vetëme e jona është shumë pak në kanë dhënë hapsirë në mediumet Macedonase, për të asqaru punën e deklaratës. Dhe ajo u demonizu, u bësi kur... Pala që farë ndodhën me atë deklaratën platformën, ju dha edhe emri Tiranës që s'ka lidhje këtu, Tirana është vetëm vendi ku janë taku tre partit politike. Asë gjithë tjetër nuk ka këtu Tiranë. Qytetarët e din pëse u bë kjo punë, pëse nuk u bë gjatë kohët dhe risa bisedon të bëdija me vëmëronë. Për tjetër gjëra është bisedu, dhe atër nuk ishte tem, asë në opinion, asë medium, edhe asë ishte kjo dhe ishte diçka tjetër, ju garantoj. Sulmosh, etiketosh... Këtu ndërlidhe dhe më thonë edhe tema sa është e Tiranës, sa është përzi Tirana, është përzi Prishtina. Këtu
ka një politikë me dy arqine, dhe më thonë. Nuk i pengon zotit Ivanov dhe zotit Gruevski, dhe më thonë, kur i merë votus të pustecit. Nuk i pengon, dhe më thonë, kur qonë atje ndima dhe të ndihmon për të fituat Temelkov, që vjen këtu pasaj ma te për mirët me votimet këtu se sa në Tiron. Nuk i pengon zotit Gruevski të del në Gazetën Ekspres, kur ishtë kërkesa për të marë, për të formu qeveri. Me thonë, për kundrazi, ata rishin sinjale që na duhet Tirana, na duhet Prishtina, po gjithë shka, në me thonë, brenda NATO-s shëndrot në gjithë shka të shumë të zezë, në me thonë, kur është në pytje, në me thonë, për ta mbulu, në me thonë, situatën e vetë, edhe kur bëhet fjallit për të tjerët. Fundit, në me thonë, pse nuk e bisedojmë këtu rolin e zotit Ivanov, i cili ifton partit Macedone, edhe vëmëron edhe lësëdëmën për të botë qeveri pa shqiptar. Këtu është esenca e problemet. Edhe i pengon një deklarat e zotit Rama, apo zotit Thaci, që është në frimën e kësaj deklaratën, në frimën e marveshës së okrit, në frimën e integrimeve, në frimën e stabilitetit dhe sigurisë Republikës Macedonisë. Pra këtu janë të shtërëmbrua tezat pikërish nga këto të cilët mundohen për të nxjerë popullin, dhe më thonë për të shpëtu nga ajo cilës i frigën. Pra nuk është problemi, asë Tirana, asë Prishtina. Për hirtë vëtetës, kjo usë qaru, a që e tha zotit Taravari, e tha me dhe unë, e ka thonë edhe kryetari Ali Akmeti, e tha dhe zotit Sela, që kjo deklarat është përpilu, është ideu, është në shkup, është dhe më thonë në frimën e marveshës okrit dhe konform kushtetutës Maqenis. Por Levizja Besa, e cila e ka problem të ullet me bëdhin, por nuk e ka problem të ullet me lësëdëmën apo nesër me vëmëron, nuk e di për cilën arsye, delë thot që ajo është përpilu nga Kryeministri Rama, kur e din që nuk është ashtu. Dhe argumenti kryesori, zotit Gruevski, në deklaratat e fundit, është thirët në këtë deklarat të Besës që kjo platforma është e Tiranës, është e kryu nga Tirana, është me qëllim për federalizim, për rënimin e shtetit unitar, e zdi qka tjetër. Ku e shefat? Në më thonë, këtu ne duhet të flasim haptazi, të flasim, në thonë, pa dorza, dhe kërkush nuk mund të ndalon neve të konsultohemi me Tiranën, të konsultohemi me Prishtinën, se fundit shqiptar jemi, edhe në kushtetutën e Maqenisë jemi, dhe më thonë, pjesë e kombit shqiptarë. Si që ka edhe në kushtetutën e Shqipërisë, për dhe dyrë dhe obligim të kujdeset për shqiptartë në Maqoni. Kjo nuk do në të thotë që ne, dhe më thonë, ja duham të keqen Maqonisë, apo Shqipëria ja do në të keqen. Apo Kosova. Shqipëria është vendi vetëm e se me të vërinë nuk ka që është të hapura. E do të më përhyrë të opinioni, zotrin Gashi se kemi këto, afrim Gashi të besi se ftuam, do të me thonë edhe njerë se hapura se përmenda, mo? Shteti vetëm me cilë Macedonia nuk ka çështje të hapur. Me gjitha shtetet tjera ka. Edhe këtë duhet ta dinë bashkëqytetarët tanë Macedonës në këtë shtet. Dhe ne këtë e potencojmë bashkëdimisht. Ua themi, çmenduria para mendoni deri ku shkoi e Gruevski. Jo vetëm Ivanovi, por Gruevski doli tha, unë do ta përkaj qeverinë e LSDM-s, LSDM-ja e tjetë, unë do të shkoj edhe në Burg vetëm mos shkoni me shtetat. Ku do të çesh këtë? Edhe ju se pranuat ftesën. Ju se pranuat ofertën, çfarë ai? Do të shkoj me ndër ta pranosh. Një çmenduri të tillë, njerëzve të çmendur që doin të shpëtojnë vetveten. Çka do i harrojmë? Do zhduken shqiptar nga këtu, do humbimin e prektuit. Ku do shkojmë? Se pranuat atë kompromis me ç'doni zotin Gruevski. Tashin i para drejtësisë, ai vetë ta do të shkojë në Burg vetëm. Gruevski do të shkojë doje mos para drejtësisë. Nuk se pranuat ofertën se tha unë jam i kurrizin e shqiptarëve dhe ne t'ja na shkelim shqiptarët. Është çmenduri. Por ta pranuat ofertën, duhet t'i largojë Muhametin Xhelipserën. Se prapë do të bëj pa atë, po them unë se ka me këtë do bëjë koalicion. Ka shumë më shumë. Domethënë unë nuk besoj se pas gjithë kësaj më ran gjitha maskat e vëmëroja, që kanë pas dilemë shqiptarë se kush është vëmëroja. Mirë, pas gjithë kësaj do një parti subjekt politik shqiptar të dilemë se kush është vëmëror, nuk besoj se kanë ndapsi. Mthuj, pse shqiptarët s'duhet kanë dilemë se kush është LSDM-ja? Pse s'duhet shqiptarët të kenë dilema se kush është LSDM-ja, me që po thu që e panë se kush është vëmëroja? Pse nuk duhet kënë? Qa dhe të bëni ndryshë se vëmëroja? Shkaku se është garniturë e rejnë LSDM, djetë me oferta me sinë kemi dalë dhe të regojmë se ne jemi të gatshëm me ndryshu gjërat. Themeli i programit tonë, baza,
e programit tonë është që Maqedonia të jetë shteti barabartë i gjithëve. Nuk kemi thënë se Maqedonë do jetë mbi shqiptarët ose mbi të tjerë. Nuk kemi thënë edhe shqiptarët edhe Maqedonit do jetë i barabartë në këtë shtet. Kjo është, ne e dim, unë e kam përmendur edhe në intervista tjera, e dini edhe Izeti ka qenë pjesë e pushtetit 2002-2006. Në atë kohë, me LSDM-n, është implementu pjesa më e madhe e marrëveshjes Ohrit. E përmendën ta, po përmendën tash platforma. E dini çfarë kanë qenë reagimet e Maqedonasve në 2001-shin kur u nënshkruajt marrëveshja e Ohrit, se ata e humbën shtetin, se nuk e di çfarë do ndodhë, se shqiptarët do e marrin Maqedoninë dhe do e çojnë dikun. Çfarë ndodhi? Ku e çun? Askund. E dim se si ndodhi ndarja territoriale. Se çfarë probleme kemi pas nga VMRO-ja, e cila e shfrytëzoi atë rast dhe mbi politikat pikrisht prap nacionaliste duke sulmuar marrëveshjen e Ohrit dhe ndarjen territoriale, ajo erdhi 2006-2006 në pushtet. Ne e dim kush është VMRO do funë. Shumë mirë. Replik. Në qoftë se din dikush ti dredhon punët, mos i implementon marrëveshjet të LSDM-ja. E them me keqardhje, shpresoj kjo garnitur mos jetë si ato që kanë kalu. Flas për periudhën 2002-2006. Doni me ma kujtu pëse e thani këto se doni me kuptu që unë... Jo, nuk kemi shkupit une, dhe, unë kam qef me dim ju kuptu si drejt që apë doni me më thonë. Si Arben Taravari kam rezerva, absolutisht nuk besoj 100% të lesë dhe mëja. Po mendoj se për momentin diktatura duhet të shkon. Dhe duhet të vinë, s'ka mundësi tjetër. Mundësia e vetme që mund të zavendëson këtë pushtet është kombinimi të gjitha partive shqiptare me lesë dhe mënë. Me rëndësi për këtë moment është të shkon diktatura. Nuk kom asgjë kunder VMRO-s. Mendoj se edhe atje ka njerëz të mençur. Por, ato janë nën diktatin e 10, 15, 100, 1000 njerëzve të cilët janë të kriminalizum. Dhe kam kunder këtyre njerëzve, këto duhet të shkojnë. Mendoj se për të mirën e shoqërisë në Maqedoni, është mirë që VMRO-ja të shkon në opozit, të nisën të reformohet, të ndryshon njerëzit u dhe heqës, të vije garnitur tjetër, dhe pas të bisedojmë për kombinime të arshme, të mundshme, më tutje. Por, për momentin, mendoj se për shqiptarët s'ka opcion tjetër përveç diktatura të shkon. Zimë Gjidi. Unë mendoj se pa duhet të kena po jo dilema shqiptarët, ma i thirër është Muhammedi, dhe më thonë, të elaboran rëdhë asaj, si parti politike, për këtë arsio, dhe më thonë, bashk me sigurisht si koalicion shqiptar, dhe më thonë edhe lërë për dëshë, alianca për shqiptarët, nga vetë faktin që ne kemi ndërtu një deklarat, e cila du tjetë pjesë për bërse e programit qeveritar, nga vetë faktin që kërkojmë të ketë kryetar parlamentet shqiptar, nga vetë faktin që do kemi më resoret që do dhishën nga, dhe më thonë, nga shqiptarët, kjo është garanca, dhe më thonë, që duhet lëvizin gjërat pozitivisht, dhe më thonë, dhe mandej është edhe ajo që mendojmë që LSDM është e reformuar, LSDM dhe më thonë nuk është më ajo e kaluara, dhe më thonë, dhe kjo është në dobi të gjithë shqiptarëve dhe po ashtu edhe në veçanti të shqiptarëve në Maqedoni. Unë e kam thënë edhe të herë sa i përket kësaj, me LSDM, dikush s'ka besim, dikush mund të arsyetoj pse nuk ka besim dhe mund të kuptohet dhe i dikun. Mirë, unë e kam thënë edhe në intervistat mija tjera, se unë në momentin kur dhe shok, se LSDM dikush tenton të devijoj nga kjo qasi që e kemi tani, unë nuk kam kurfar kushti dhe obligimit jem pjesë me ati subjekti. Unë jam aty, pas që besoj në këtë koncept që jemi duke përfaqësuar si subjekt politik. Dhe unë do t'i qëndroj fort këti opcioni. Dhe kësaj politike dhe kësaj mendësime që jemi prezentuar para qytetarëve dhe kemi marrë besimin e tyre. Në momentin që shofë se dikush tenton që t'luaj bisht, apo ta nashkaloj gjithë këtë koncept, për që jemi angazhu dhe po angazhohemi, unë ta me dhe njëherë nuk e kam asë obligim dhe asë dikush mund të më detyroj, unë t'i qëndroj pas këti subjekti. Unë për momentin besoj dhe dejnë fund besoj, se LSDM-ja gjithë shka që ka premtuar, do të realizojnë nga programi. Uroj që tjetë ashtu, unë e kisha një shkrim para një viti, kur bo është revolucioni larë, ose protestat e larë, me shkryta një shkrim atër për partizanat modern. E dini si, 1925, 24, që më falë një shkupin e kanë shliru shqiptarët, e kam bezu në atë ideologi, se komunizmi do ndryshojë të gjitha punët, shqiptarët do jenë të barabart me Maqedonasi, për fatë të keshë nuk dolja jo.
Përsëri e them, 91-shin, shqiptarët e formuan nisi demokracia, u formua Partia për Prosperitet Demokratik, e cila mendoj se me kuadrë ishte shumë më e fuqishme se të gjitha partitë tjera, kishte besim se kjo shoqëri do jetë barabartë për shqiptarët dhe maqedonë, por edhe ajo nuk doli ashtu dhe kushtetua të u votua pa shqiptarët. Në bas 2001-shin, në bas luftës, shumica e shqiptarëve pritshin se për shqiptarët vinë ditë më të mira. Prej 2002-shit deri 2016-ën u bindëm se edhe marrëveshja Ohrit u deviju, nuk u implementu, u stërzgjat. Dhe në fund, në gjithë se krahasoni 98-ën edhe 2016-ën, sinqerisht ju them se shqiptarët mund se ma mirë kanë jetu 98-ën, 2000-ën, se sa 2016-ën, 2017-ën. Përveç që ka pas punësime dhe inkuadrim të shqiptarëve në institucionet shtetërore. Besoni dallim tjetër, bile, ka pas raste shumë më shumë të montuara dhe shqiptarve, diskriminim më të madh institucional. Imaginoni të keni njerëz të cilët i keni fut në punë dhe rinë në shtëpi. Diskriminim më të madh për një intelektual nuk ka. Ke kry fakultetet dhe shtetit të lejon. Tani po thoni që nuk i besoni, pritni që do e bëjnë. Unë du të jetë sikur që planifikon, uroj të jetë sikur që planifikon Muhameti edhe s'du djali im të miret me këto punë për të cilët flas unë. Du që djali im të jetoje pa dallim të njerëzve të cilët jetojnë në Maqedoni. Du të jetë ashtu. Por, sinqerisht, jam shumë skeptik, a kisha desh që mbas 20-30 viteve spaku të jetë koncepti qytetar në Maqedoni edhe kështu jam i tharja asaj 100%. Por, kam skepticizëm të madhë për momentin, për këtë kohë kur jetojnë. Dhe urej që Muhameti çdo herë të mbetet në LSDM dhe mos zhgënjehet. Çfarë do bëjnë shqiptarët më ndryshe, që ti mërgjiti në këtë qeverisje të re? Shqiptarët kanë, dhe më thonë, dinë në momente dhe t'japin përgjigjen e duhur, po më mendoj se këtu kemi një garant, dhe më thonë, një është ajo që LSDM duhet jetë vetëdijshme, dhe më thonë, që edhe për këtë rezultat, dhe më thonë, ka pas pjesërisht, dhe më thonë, për krajën e shqiptarëve dhe nuk mund t'ajo të mirën t'a këthen me t'keqe. Dhe fundi, dhe më thonë, këtë breng që e përmend zotit Taravari, fatmirësisht në këto rrethana, janë shqiptarët ato të cilët janë vendimtar për formimin e qeverisë apo për rënim të qeverie. Kështu që edhe prej neve do varet, do të thonë, edhe ne kemi përgjegjësi se çfarë qeverie do jetë viteve të ardhshme, sepse çelësi i qeverisë janë shqiptarët në Republikën. Po unë mendoj që ka ardhur momenti gjejmë forca dhe jam optimist që të mbyllim çështjet e hapura, të mbyllim marrëveshjen e Ohrit, të mbyllim ligjin e gjuhës, që në zgjedhjet e ardhshme, e mendoni vërtet zgjedhjet tjera, po, në zgjedhjet të ardhshme, do të thonë që do vinë të pasojnë temat kryesore, të jenë temat ekonomike, temat, do të thonë që kanë të bëjnë me standardin jetësor, do të thonë që mos të lodhen që thot fëmijët tanë, do të thonë pas jo pas 20 viteve, 30 viteve. Po ne kemi shansin që pas 4 viteve, do të thonë këto tema ta dominojnë skenën politike në Maqedoni, ashtu siç është në çdo vend të zhvilluar. Në Angli, në vendet e zhvilluara, debati më i madh është kur sillet buxheti. Faleminderit. Do të thonë me javë, debatet më të ashpra, atë më të argumentuara janë kur sillet buxheti. Vetëm të ne kjo nuk ndodh. Pra ne duhet të japim prova, duhet të japim gjithçka nga vetja. Që edhe kjo të ndodhë edhe në Maqedoni. E tani, po, e kisha fjallë më shumë për spektrin politik shqiptar. Është reformuar se folët për LSDM, është reformuar, i besoj më shumë dëshëm. Spektri politik shqiptar, nga këto zgjedhjet, do reformohet, do keni ndërmendëm në një fytyra të reja në kabinetin qeveritar, do shkoni me emra të vjetër, edhe kjo dilemë tani, edhe opinioni publik shqiptar, po pret tani se si do reagoni dhe juve me emra që do vendosni në kabinetin qeveritar, në parlament kush do tjetë krye parlamentar, nuk e përmendët, kini preferenca, s'kini preferenca asë njone? Se kush do shkoj, apo do prish një kryetare do i gjithë? Për neve është me rëndësi të jetë shqiptar, shumë me rëndësi, që të reflektojmë ndryshe. Në më dhëmë, ta realizujmë spaku njërën pik prej saj deklarate, se prej tre pozicioneve kryesore, posteve kryesore, një do jetë shqiptar. Ta është me rëndësi edhe ftyra kush do jetë. Pa marë parasysh cilës parti do jetë ai, dhe që mirë do ishte të jetë shqiptar, dhe normalisht të jetë njëri i ndeshëm, njëri që nuk ka background negativ, njëri që nuk është i kyçur në këto procese të përgjimeve dhe të prokurori speciale, këto janë preferencat tona. Që me gjiri ju? Mendoj që nëse dhe ishte... Kuponi për kabinet, që nëse dhe ishte emisioni pas 2-3 ditëve në pas një javë, kjo pyetje dhe ishte ndoshtë edhe e tepërt, presim atër nesër pas nesër,
nuk jemi larg, domethënë, ajo që është më rëndësi, besoj që kryetari i parlamentit do jetë shqiptar, do jetë njëri, nuk mund, domethënë që nuk ka përvojë, njëri që nuk i njeh proceset, njëri i cili në mënyrë dinjitoze do i përfaqëson edhe shqiptarët edhe parlamentin e Maqedonisë. Dhe nëse i bëjmë këto analiza, do vim, domethënë, në një 3-4 emra, domethënë, që mund ta udhëheqin parlamentin. Me siguri edhe rreth rresoreve, domethënë fillimisht duhet të ndahen rresoret dhe pastaj të kërkohen njërin e duhur për vend të duhur. Do ishte jo produktive, domethënë të caktohen njerëzit dhe mandej flasin rresoret. Sepse janë më shumë parti janë, domethënë po ka shumë më shumë edhe apetite shumë më shumë. E sheni juve në kompozicion qeveritar apo ndomesni në kuvent? Si? A ishini vetën në kompozicion të kabinetit qeveritar, apo do mbet një parlamentar? Do më dhe unë nuk kam aspirata, apo kërkesa të jem aty ose këtu. Mu besimin më ka dhe në qeveritarët i përvajcoj në parlament, nëse kryesia e partis mendon se duhet të jem diku tjetër, do të respektoj atë vendim, po unë vetën e shonë parlament dhe aty të jemi zëshëm, për atë për cilën jam angazhuar dhe gjatë fushatës zgjedhore dhe të mbrojmë me fanatizëm interesat e qytetarëve të vendit, se nga ka ndonë besim. Atëherë, nëse një pytje para fundi, se ma bëmë ndire gjithë që kam dhe 3 minuta. Më tëni, në 100 ditëshin e parë të qeverisë, qka duhet jenë prioritetet e para? Se duhet të pësë endë po bo qeveria? Të burgosurit politik, absolutisht, gjua Shqipe absolutisht. A qeveria të bëjë gjyqen? Jo, jo, të lirohen me qëfë se ka argumente dhe fakte se ato janë të pafajshme, me qëfë se veç dalin argumentet e para prej prokurorisë speciale. Me do në të fillon proces. Po procesi, me njerë, ajo duhet të jetë prioriteti parë. Pasti, gjua Shqipe edhe në fund, në prokurorisë speciale dhe të mbrojtur si... Dëshmitarë të mbrojtur. A ligjipe dëshmitarë të mbrojtur. Këto janë 3-4 gjërat e para që të një qëndit shë parë. Për aliansën flasë. Për aliansën. Ustë me gjithje? Semi ma largë dhe ne. Ligji gjua Shqipe, prokurorisë... Këtë një qëndit shë në parë, po? Për rasët, dhe me thonë, edhe ashtu do ketë afatizim, dhe afatit mund tjetë, dhe me thonë, në 3 mujtë e partë të fillon procesi, sepse e mund të merë kohë, dhe me thonë, dheri sa në varsishtë se qëfar vendime dhe miren, për një gjykim transparent për të arderit e faktit, sepse qëndrimi, dhe me thonë, konsekventi joni është asë një i pafajshëm të qëndronë në burg, po asë i pafajshëm të delë në liri. Dhe përket nga duhet një, dhe me thonë, një transparencë në proces, pra transparencë e ka mungu këti procesi, dhe mendoj që kërkesa do jetë që në 3 mujoshin e partë të fillojnë proceset, dhe me thonë, për zbardhjen e këtyre rasteve. Ligji gjuhës Shqipe atë është, dhe me thonë, nuk duhet shumë kohë, mund të afatizohet, të silët dhe implementimi i ti mandej mund të merë kohë, normal që dhe prokuroria speciale, në është rëndësishme, dhe më tonë në këto 100 ditë të... Ma sigurisht, dhemi, krimin e kushteve të reja për prokurorinë speciale, i përmendëm ligjet që të duhet dalin, janë gjitha rastet që i kemi përmend që janë me rëndësit veçant, edhepse nuk mund të klasifikojmë njëri është me rëndësishëm se tjetë, po atështisht për rastin e Kumanovës kemi kërkuar dhe kërkuar të ndim e faktorin ndërkomtar që t'jem pjesat i procesi për zbardhjen e këti rasti, po puna është me njëherë t'i pilojmë, t'i hapim këto çështje, është rasti Sopotit, e thamë, është rasti Monstra, përse do t'ketë komisione parlamentare që t'filojnë me njëherë me punë, për zbardhjen e këtyre rasteve, janë edhe dy raste tjera që nuk përmenin që janë për interes të opinionit më gjërë, është rasti Neshkovski, është edhe rasti Mladenov, që duhet zbardhen. Gjithë të do i startojmë, ne kemi pas edhe gjatë fushatës, për kemi pjesë programit gjevitarë se do e heqim edhe testimin ekstern në për shkolla, do e kuptohet... Po për është gati për fushatit, të këtë qimë ekstern të mënë, po për është gati për fushatit për zjedit lokale, edhe testimin ekstern më se halojmë zë. Me zjedit lokale, ajo ka lidhje me diçka që është nevojë, do mëzdoshën pasi që ajo degraduaj proces. Do mëzdoj për të ma dhe regjie, po të e bedo një për zjedit lokale këtu para se të largomi. Ajo duhet të jetë prioritet në bitë gjitha, në bitë gjua, në bitë gjdo gjë. Njërëzit e burgosur që të pafajshëm rinë në burg, është krimi ma i matë, që mund t'i ndodhe. Një të pafajshëm në burg është
krim... Ma mirë një fajtor në liri se sa një papajshëm në burg. Ashtu thonë të paktën ata që e përcjellë dhe dim për këto. Mirë, për shumë fund para se të mbyllim, regjia nuk do bëj një pyetje të fundit, jemi 6-1. Nështë matematika e, nuk është më e mira mundshme, po... 5-1. Po mirë, 6 do shkënte të 800. Ndo shta kam pas për përbërësi, pasi që janë 30 vajza, këndë e me shkujve të dhe. A, nuk e di, ato. Nuk e di, por një tendencë që është përafërt me atë, jo përafërt, se 5 herë sigurisht folëm më shumë edhe neve për prokurinë speciale, se sa për të gjitha pjesët e tjera që në deklaratë, po dhe në deklaratë është vetë prokuria speciale, por kjo për të regu dhe atë se me nga njëherë vetëm për shkak të një fjalie humbët komplet kuptimi që është brenda deklaratës, sepse deklarata e përbashkët ka shumë më shumë gjëra se sa vëzhduan në Shqipe, nuk e synon shumë sa në tjera, kemë demistifiku, por që shkoj edhe në 700. Mirë, të ndruar zotrin, ju falenderoj shumë për kohën tuaj, patëm i diskutim, nuk më thatë shumë gjëra për krye parlamentarin për shambo, të asë njëri për josh, dhe doja shumë të di se kush do t'jetë anë rritë, që ta kemi të bëjmë plan të pak të në të martën të kemi në emision. Kur të depinojmë, kur do t'jetë, do t'lejmërojmë parin për të marim. Po, do shojmë ku vend, kur zidhët. Kishe përcaktu për një atë tre persona, do të kishmi për... Tre persona, e po, ja, atër është më shumë se sa ajo. Ju falenderoj shumë për panin tuaj, zëtë Taravari, zëtë Mëngjiti, zëtë Zëqiri. Falenderoj. Kërkoj ndjesë pëse zëtë Rigoshin nuk ishte këtu me neve, edhe pëse eftuam, sepse sigurisht se do kenim debatën një nivel këtë tjetër. Të ndruar shikus, e mbyllin këtu klik plus për sonte, si më bënkoj kërkoj ndjesë, dhe do shihemi prapi anashme, do shihemi nëse deri në fund t'javës do bëjmë apo s'do bëhet kuvendi, nëse do bëhet do t'jemi në lidhë të drejt për drejt nga atje për parë saksisht se qfar për ndodhë dhe qfar për fuhet, dhe deri atëherë mirë veqe dhe tani u lëmë me lajmet në gjuhën Shqipe. Faleminderit për vëmendjen. Faleminderit shumë.